Në Tiranë, parlamenti hoqi sot imunitetin deputetit Ditan Prifti pas dyshimeve të prokurorisë për korrupsion. Prokuroria tha se zotron një video ku zoti Prifti shihet se ndan me një varsin e tij shumë të mëdhan euro. Një javë më parë parlamenti hoqi imunitetin deputetit Ilir Meta për dyshime të tjera korrupsioni. Bashkimi Evropian i kërkoi Shqipërisë të tregojë vullnet se po lufton këtë fenomen. Kjo çështje ishte e para në 12 pikat evropiane drejtuar Tiranës pas shtyrjes në fakt të aplikimit për statusin e vendit kandidat. Korrespondenti Ilir Ana Golli njofton nga Tirana. A votimi fshet, ha? Hapet votimi. Parlamenti shqiptar votoi sot për heqjen e imunitetit parlamentar të ish-ministrit të ekonomisë Dritan Prifti, i dyshuar nga prokuroria se ka ndarë shfede me vartësin e tij bazuar në një video të regjistruar nga vetë deputeti. Pothuaj të gjithë deputetet e pranishëm votuan pro, 119 dhe vetëm 3 kundër heqjes së imunitetit të tij, ndërsa deputeti Prifti mungoi në seancë, por në një letër drejtuar kryetares së parlamentit theksonte se ishte i gatshëm për heqjen e imunitetit dhe se do të bashkëpunonte me drejtsinë për ndriçimin e ngjarjeve. Atëherë 109 muaj pro, 3 kundër, nuk ka abstenime, kuvendi miraton heqjen e imunitetit të zotit Ritan Prifti. Prokuroria e përgjithshme kërkoi autorizimin e parlamentit për të nisur hetime ndaj deputetit Prifti, pasi mendon se ka prova për akte korrupsioni të tij dhe shpërdorim detyre që pasqyrohen në një regjistrim video të vetë zotit Prifti. Prokuroria tha se videon ku ish ministri ndante shuma të mëdha parash në kesh me zëvendës ministrin e gjeti në një kompjuter që vetë zotit Prifti u a dorëzoi hetuesve për të treguar një tjetër video ku sipas tij i zëvendës kryeministri Ilir Meta i bën depresion për një tender dhe për të marrë shfet. Videoja e parë u shfaq në stacionin Top Channel ditët e para të janarit, ku shihen ministrat Meta dhe Prifti, teksa diskutonin për çështje pune. Televizioni privat Top Channel transmetoi materiale filmike duke thënë se ato pasqyronin presionet që Ilir Meta i bënte kolegut të partisë dhe të kabinetit qeveritar për të favorizuar një kontraktor për tenderin e një hidrocentrali dhe për të ndarë shfetin. Sipas ekspertëve, Meta i kërkoi Priftit të anulloj një tender të kompanisë shtetërore Alpetrol për të ndihmuar një tjetër kompani për të marrë pjesë në garë, si edhe për t'i dhënë një tjetër kompani e koncesionin për hidrocentral, pavarësisht nga rishikimi i çështjes nga gjykata. Zoti Meta i dënoi filmimet si montime të keqkuptuara, duke thënë se ai nuk ka bërë presion për rishfet dhe dorëzoi menjëherë imunitetin parlamentar, por u desh që kjo të konfirmohej nga parlamenti një javë më parë me një muaj vonesë nga deklaratat e tij. Videoja e dytë nuk është shfaqur ende në televizione. Prokuroria njoftoi parlamentin se në kompjuterin e zotit Prifti, teksa studionte videon e parë me zotin Meta, ekspertët gjetën edhe një video të dytë të fshirë të cilën e rikthyen dhe ku shihej zoti Prifti që ndante shuma të mëdha në euro me zëvendësin e tij. Prokuroria e përgjithshme kërkoi parlamentit të hiqet imuniteti i deputetëve Ilir Meta për të nisur hetimet mbi dyshimet për presion me qëllim e përfitimi bazuar në videon e parë dhe deputetit Dritan Prifti mbi dyshimet për ndarje rishfeti me një vartës të tij bazuar në videon e dytë, materiale filmike këto të regjistruara nga veti ish-ministri Prifti. Zoti Meta drejton një parti të vogël majtiste, Lëvizjen Socialiste për Integrim, një partnere e vogël por e rëndësishme në qeverinë e mbizotruar nga Demokratët e Qendrës së Djathtë, e cila fitoi zgjedhjet në qershor të vitit 2009. Pjesëmarrja e kësaj partie në koalicionin e kryeministrit Sali Berisha është çelësi i qëndrueshmërisë së qeverisë që ka aplikuar për në Bashkimin Evropian. Pavarësisht nga konteksti partiak i ngjarjeve, Bashkimi Evropian bëri thirrje për hetime mbi akuzat ndaj zotit Meta. Bashkimi Evropian refuzoi aplikimin e Shqipërisë për statusin e kandidatit në fund të vitit kaluar, duke i kërkuar asaj të plotësojë një listë detyrash me 12 pika, në krye të cilave është lufta kundër korrupsionit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.